Ai mjafton ta kesh mendjen fizikisht. Shtanga. Ja ka thënë, ja ka thënë Gerta, ja ka thënë Gerta Laertit, kjo është ndihmë. Laerti herë për këtë gjë. Ja, ta tha, ja ka Jo, thënë Gerta Laertit. Po ja tha. Vi tani. Ka të bëjë me fjalën që kishte përpara Po le, më Laerti. le, le i çik se të Po, qeshim thash pak. për situatën. Ka ka shumë të drejtë. Le të qeshim pak, ha. Të këtë të bërë period? Je. Jo. Po jo, më jo, qa. Ka lidhje me atë fjalë. Po leje, mo leje. Po nuk i shko me ine, se s'ka I shko, i shko. Jo, jo pra se nuk e di. Është mërzit shumë Laerti kur ja kanë thënë. Shumë. Ka fjetë Erdi, sa u fikën boni drita. nomin. Ah, Sulmi organizuar. Jo, jo. Ashtu ashtu të shkote deri deri këtu ti. Sulmi organizuar është ta puthësh. Hajde. Ç'o thuaj? Ha. Sulmi organizuar, bën vetë sulmet ato të organizuara. O zemra, me çka ka lidhje më ky ky thotë se ti je shumë i përgatitur. A ka pas Yes. Shiko, ti A ka pas ardh- a ka pas se ardhë në kalon shtëpi tash, Ozi, kalon kur u sa tha ne si fjalë? I është përgatitur je ti. fizikisht. Hajde se këtu ke Për qenë, shembull po ti gjej mund fjalën, hajde. ti mund të jesh një i tillë midis Një grupeve. tjetër që ti e mund ta përfaqësosh këtë Përfaqësues. fjalë. Jo, jo. Këtë fjalë mund ta përfaqësosh. Përfaqësues ti. Ja ka thënë Laertit dhe është mërzit shumë. Si thua Ka fjetë sa përfaqësi? janë fik drita, pa fik dritat ka fjetë. A shumë është mërzit. O jam i mërzitur. Po e vazhdojnë po e vazhdojnë mërzit Kur nëndra. mërzitem unë ashtu. Si e za kam. direkt, bona. Këputem. Kur mërzitem këputem. Hajde. Çka ka lidhje më lali Dhe kur ja ka thënë Gerta, kur ja ka thënë Gerta, ja ka thënë gabim. S'ka dash me i thënë atë gjë. Jo, jo, e kam thënë për Është situatën. përgatit fizikisht sa ka një gjumë ka fjetë gjumë, për të fjetë gjumë. Për situata, sepse si ishte fare ajo situata, Mos ishte e dëgjoj tjetër se dhe të ai ngatron. kaloi tek situata tjetër. Po pra. E kam thënë Po për fjala është situatën. gabim. e, Po ti po e gatron. Jo, rri, rri, mos E di ku mund ta gjej në ora 4 e mëngjesit. Po vetëm gërmën më, gërma Jo, jo. Atëherë, pak a shumë edhe si puna jote që kalon kështu ashtu. Ka lidhje ka lidhje me deodorantin. Me çfarë? Jo.